Ne nuk jemi as pak të çuditur nga takimi Fatos Nanos me presidentin e Jugosllavisë Koshtunica. Kështu ka deklaruar sot sekretari marrëdhënieve me publikun në Partinë Demokratike Pjeter Arbnori, duke shtuar se Nano ka abuzuar vazhdimisht duke takuar njerëz që janë kundër Shqipërisë. Ne kur nuk jemi çuditur nga akuzimi i tij për të bërë gjëra që janë dëm të Shqipërisë. Unë di që takohen shpesher edhe njerëz që janë kundërshtar, por takohen kur pregatiten gjërat. Dhe jo takohen në prapa skena për të pregatitur gjërat reja që me siguri janë dëm të Shqipërisë, sepse provat e përparshme, prova Klan spontanës, prova Lisbonës dhe prova Kretës, na bend mendojmë që edhe prova Athinës të ketë njëjtën vlerë.